Të filloj me temën e parë për ditën e sotme, treguesit makroekonomik dhe produkti I përgjithshëm. Nëse ju kujtohet, në temën e parë të kursit të ekonomisë të vit shkollor ne kemi mësuar dhe të tjerë edhe për dy koncepte të rëndësishme, për dy deg të ekonomisë, siç janë mikroekonomia dhe makroekonomia. Ne kemi përkufizuar mikroekonominë si degën e ekonomisë e cila studion sjelljet dhe vendimet e individëve apo bizneseve apo qeverisë në kushtet e ekonomisë së tregut. Ndërsa makroekonominë kemi përkufizuar si degë e ekonomisë e cila studion ekonominë, funksionimin e ekonomisë si një të tërë dhe objekt studimi I makroekonomisë është ekonomia kombëtare ose ekonomia botërore. Po cili është thelbi I makroekonomisë si disiplinës shkencore, si degë e shkencës ekonomike? Thelbi I makroekonomisë është analiza dhe përcaktimi të faktorëve ndikues në ofertën tërësore dhe në kërkesën tërësore. Kur referohemi termit ofertë tërësore, AS, aggregate supply, këtu është fjala për fuqinë prodhuese, për kapacitetin prodhues të një sistemi ekonomik. Disa kur referohemi termit të kërkesë tërësore, AD, aggregate demand, kur referohemi shpenzimeve të bëra në një sistem ekonomik, në një ekonomi. Nëse do të analizojmë problemin në periudhën afatshkurtër, ne do të shohim se përpara shkencës së makroekonomisë shtrohet një pyetje, një problem I tillë, një pyetje e tillë. Përse ndodh që kërkesa tërësore ndonjëherë e kalon ofertën tërësore, ofertën agregate, duke sjellë edhe një dukuri të tillë, një zhvillim të tillë ekonomik siç është inflacioni. Ose pyetja mund të shtrohet dhe anasjellës, përse ndonjëherë ndodh që oferta tërësore e kalon kërkesën tërësore, duke sjellë si pasojë edhe dukuri të tilla ekonomike, siç janë normat e ulta të inflacionit apo edhe deflacionit apo papunësia. Me sa renditur më lartë, ne mund të arrijmë në përfundimin se makroekonomia jo vetëm ka rëndësinë e saj shkencore, por është një degë ekonomisë, është një disiplinë shkencore që na ndihmon që jo vetëm të njohim në terma financiar gjendjen e një ekonomie, sistemi ekonomik, të ekonomisë kombëtare apo asaj botërore, por edhe të bëjmë parashikime për më tej, të bëjmë parashikime për të parë. Nëse I referohemi po në të kontekst periudhë më të gjatë kohore, problemi kryesor që shtrohet përpara shkencës makroekonomike është pikërisht ai se si të rritet ekonomia, rritja ekonomike dhe bashkë me këtë dhe rritja e të ardhurave reale për frymë të individëve, të antarëve të shoqërisë. Makroekonomia na ndihmon që jo vetëm të njohim konceptet kryesore makroekonomike, treguesit kryesor makroekonomik, por edhe të zgjidhim problemet ekonomike sociale që prezantojnë pikërisht këta tregues makroekonomik, siç janë inflacioni, papunësia e kështu me radhë. Kur përmendim treguesin makroekonomik, do të na duhet të themi që I kategorizojmë ata në dy kategori kryesore. Ne ndajmë në dy kategori kryesore. Njëra kategori janë tregues me përmbajtje ekonomike. Të tillë si së pari GDP-ja. Ne rëndom përdorim formulimin GDP, Gross Domestic Product, por mund përdorim dhe formulimin, shkurtimin BBB, prodhimi I brendshëm bruto. Tregues tjetër makroekonomik që bën pjesë në këtë kategori është rritja ekonomike. Po kështu mund të listojmë, mund të rendisim inflacionin, apo papunësinë, apo ciklet e biznesit, apo kursin e këmbimit, bilancin e pagesave të kështu me radhë. Janë dhe një kategori tjetër treguesish makroekonomik që nuk kanë natyrë ekonomike, pra kanë një natyrë jo ekonomike. Të tillë ne mund të listojmë, mund të sjellim këtu treguesin e cilësisë së jetës, apo të mjedisit, apo të
arsimit apo të shëndetit. Do të përqendrohemi në temën e sotme në analizën e treguesit kryesor makroekonomik, që është GDP-ja, pra është prodhimi i brendshëm brut. GDP është një formulim që vjen në shkurtim që na vjen nga gjuha angleze, e cila është pjesë e mirë e literaturës së sotme në shkencën ekonomike, është në gjuhën angleze, kështu që terminologjia e kësaj gjuhe është futur, pra është përdorim të gjerë edhe në të gjithë komunikimin ndërkombëtar, qoftë në rrethet shkencore, pra apo edhe më gjerë në media. GDP, Gross Domestic Product, ose në gjuhën shqipe do të ishte prodhimi i brendshëm brut. Çfarë është GDP-ja? Çfarë është prodhimi i brendshëm brut? GDP-ja është vlera e tregut e të gjitha mavrave dhe shërbimeve përfundimtare të prodhuara brenda vendit për një periudhë të dhënë kohore. Pra, GDP-ja është vlera e tregut e të gjitha mavrave dhe shërbimeve përfundimtare të prodhuara brenda një vendi në një periudhë të dhënë kohore. Ne do të strukturojmë, do të marrim një analizë, të analizojmë në mënyrë të strukturuar të gjithë përmbajtjen e këtij koncepti dhe njëkohësisht me këtë analizë të strukturuar ne kemi vendosur më saktë, ne do të njihemi me rregullat që kanë vendosur autorët, pra me kriteret shkencore që kanë vendosur autorët në lidhje me konceptin e GDP-së, prodhimit të brendshëm brut. Së pari, ne thamë që GDP është vlera e tregut. Çfarë do të thotë vlera e tregut? Ne kemi mësuar në kreun e mikroekonomisë, kemi mësuar se çmimi dhe sasia e ekuilibrit në treg përcaktohen nga mekanizmat e tregut që janë kërkesa dhe oferta. Pra është tregu ai që vendos. Po këtu fjala është edhe për diçka tjetër. Nëse shkojmë në njësi shërbimesh apo në njësi tregtare, ne do shohim aty që shiten artikuj të ndryshëm. Themi stofrat apo metrazhet shiten me metra, apo frutat apo perimet shiten me kilogram. Si do të bëhet konvertimi i vlerës së tyre në një njësi të vetme, si të standardizohet pra vlera e tyre, në mënyrë që të llogarisim GDP. Kjo do të bëhet nëpërmjet shprehjes së vlerës së këtyre mavrave apo shërbimeve në baza monetare. GDP do të llogaritet vlera monetare e mavrave dhe shërbimeve. Pra, nëse flasim për fruta, apo perime, apo për stofra, apo për automobile, GDP do të llogarisim vlerën e tyre monetare, që sigurisht përcaktohet nga tregu, nga mekanizmat e tregut, kërkesat dhe ofertat. Së dyti, ne sollëm këtu në përkufizimin që dha, sollëm një element si ishte e të gjitha mavrave dhe shërbimeve. Çfarë do të thotë të gjitha? Po duhet këtu të bëjmë një sqarim. Jo të gjitha mavrat dhe shërbimet përfundimtare që prodhohen në një ekonomi, prodhohen pra brenda vendit për një periudhë kohore, përfshirë në GDP. Ju e dini që realiteti është i tillë, jo vetëm në vendin tonë, por edhe më gjerë, që një pjesë e mavrave prodhohen apo shërbimeve prodhohen dhe shiten në mënyrë të ndaluar. Këto nuk përfshihen në GDP. Më poshtë, do të analizojmë mangësitë e konceptit GDP, ne do të rendisim dhe kategori të tjera të mavrave dhe shërbimeve të cilat nuk përfshihen në GDP. Momenti i tretë ku duam të ndalojmë është mavra dhe shërbim. Ne edhe më parë jemi referuar konceptin mall apo shërbim. Ku malli është diçka e prekshme dhe shërbimi është diçka që nuk mund të preket. Po japim një shembull të tillë. Nëse ne blejmë një disk me këngën e albumin e një grupi muzikor, atëherë ne kemi blerë një mall. Nëse ne blejmë një bilet dhe shkojmë në një koncert ku demonstron, performon një grup apo një këngëtar, atëherë ne kemi blerë një shërbim, pra blerje e stofrave apo frutave, automobilave, është blerje e mavrave, ndërsa nëse shkojmë tek avokati për një këshillim apo tek stomatologu për një vizitë, atëherë ne kemi blerë shërbim. Ne sollëm si pjesë të përkufizimit një element të tillë, siç ishte
përfundimtare, pra marrë dhe shërbime përfundimtare. Çfarë do thotë marrë dhe shërbime përfundimtare? Do thotë që këto marrë kanë përfunduar rrugtimin e tyre, kanë mbërritur tek përdoruesi fundor i produktit apo i shërbimit. Pra, përdoruesi fundor i produktit i shërbimit është pikërisht ai që i përdor ato për qëllime vetjake. Thotë që nuk i përdor ato, nuk i blen ato për t'i rishitur apo për të prodhuar diçka tjetër, por i përdor i blen për përdorim vetjak. Pikërisht në këtë rast kemi bënë me marrë dhe shërbime përfundimtare. Për ta kuptuar më mirë, marrim një shembull, marrim ciklin e prodhimit të një artikulli të konsumit të gjerë siç është buka. Ju dini, buka bëhet nga mielli dhe mielli bëhet nga drithërat, nga gruri. Kemi një sasi gruri e cila procesohet dhe shndërrohet në miell. Dhe pastaj me këtë sasi mielli bëhet bukë. Në GDP do të llogaritet vetëm vlera e bukës së prodhuar dhe të shitur, dhe jo vlera monetare e grurit apo e miellit. Nëse do të llogarisim edhe vlerën e grurit dhe të miellit, atëherë ne do të kishim bivendosje dhe do të llogarisnim 2 apo më shumë herë të njëjtën vlerë, do të kishim rezultate të gabuara, do të kishim pra gabime në matjen, në llogaritjen e GDP-s. Kur flasim për marra dhe shërbime përfundimtare të prodhuara, çfarë do thotë prodhuara? Marrim, për ta kuptuar më mirë, marrim një situatë të tillë. Dikush blen një makinë të re. Atëherë vlera monetare e kësaj makine të re, të blerë, të shitur, llogaritet në GDP. Po nëse dikush blen një makinë të përdorur, atëherë vlera e kësaj makine të përdorur nuk do të llogaritet në GDP. Ajo është llogaritur një herë kur është bërë shitja e makinës, kur është bërë shitja e parë e këtij malli, makinës. Pra, në GDP do të llogariten vetëm marrat e prodhuara brenda asaj periudhe që ne marrim në analizë. Më lart ne përmendëm edhe brenda vendit, brenda një vendi, brenda një sistemi ekonomik. Tu kemi një raport me nacionalitetin e operatorit ekonomik, me nacionalitetin e agentit ekonomik. Brenda Republikës së Shqipërisë, do të marrim një shembull, veprojnë dhe biznesmen të huaj. Vlera e prodhimit realizuar në këto biznese llogaritet në prodhimin e brendshëm bruto të Republikës së Shqipërisë. Po nëse e do të referosh një koncepti siç është prodhimi jo i brendshëm, por kombëtar bruto, atëherë vlera e realizuar nga një biznes italian për gjatë një periudhe kohe që merret në analizë nuk do të përfshihet në prodhimin kombëtar bruto të Republikës së Shqipërisë, në PKB e Republikës së Shqipërisë, por në PKB, në prodhimin kombëtar bruto të ekonomisë italiane. Një biznesmen shqiptar, vlera realizuar nga biznesi i tij, vlera e prodhimit realizuar nga biznesi i tij jashtë kufive, llogaritet në prodhimin e brendshëm bruto të vendit ku ai operon. Ose nëse do t'i referohemi prodhimit kombëtar bruto të Republikës së Shqipërisë, sigurisht që atëherë vlera e realizuar nga biznesi i këtij operatori ekonomik që ka nacionalitet shqiptar, do të llogaritet pra në prodhimin kombëtar bruto të Republikës së Shqipërisë. Momenti tjetër që duam marrim në analizë është periudha e kohës gjatë së cilës llogaritet GDP-ja, pra si vlerë e tregut dhe të gjitha marrat dhe shërbimet përfundimtare të prodhuara brenda vendit. Zakonisht këtë periudhë e marrim për një vit. Po themi një vit kalendarik nga 1 dhjetor, nga 1 janari deri në 31 dhjetor. Zakonisht periudha në cilën ne referohen GDP-s është vjetore, pra është harku kohor një viti. Ne analizohen në mënyrë të strukturuar konceptin GDP, konceptin prodhim i brendshëm bruto. Por ky koncept ka dhe mangësitë e veta. Sigurisht bëj mirë të rendisim disa nga këto mangësi. Në orë të mëparshme ne jemi referuar nocionet të tilla siç janë mirëqenia, standardi i jetesës, mirëqenia ekonomike, apo mirëqenia, apo cilësia e jetës. Sigurisht që realiteti ekonomik gjithmonë është paksa i ndryshëm nga ai që na jep GDP-ja. Përse? Sepse është pamundur të realizohet një përputhje e plotë e shifrave që na jep GDP-ja me
realitetin ekonomik të një vendi, edhe me treguesit e lidhur pikërisht në këtë realitet ekonomik. Një moment i rëndësishëm në lidhje me mirëqenien, me cilësinë e jetës, është edhe ai lidhur me disa artikuj, të cilët në fakt këta artikuj, marrim në analizë cigaren, këta artikuj janë brenda qarkullimit civil, pra lejohet të prodhohen dhe të qarkullohen, të shiten, të blihen, të konsumohen. Por janë artikuj që, siç edhe bëhet e njohur në ambalazhin e paketimin e tyre, janë artikuj të cilët pirja, konsumimi të cilëve dëmton rënd të shëndetit. Në fakt, cigaria llogaritet sipas statistikave, llogaritet në të njëjtën kategori me ushqimet dhe me pijet. Ndërkohë që është një produkt të konsumit të cilit shkakton dëme të rënda organizmit, pra nuk e përmirëson cilësinë e jetesës, por është edhe, do të themi, është edhe shumë nuk e përmirëson, por është edhe shumë i dëmshëm. Nga ana tjetër, ne dimë se vendet më të fuqishme të botës janë ato që kanë dhe industrinë më të zhvilluar. Nëse referohemi Shtetet Bashkuara të Amerikës, Kinës, apo dhe ndonjë shteti tjetër, pa janë shtetet pikërisht të cilat emitojnë më shumë gaze në atmosferë dhe dëmtojnë më shumë, pra ndotin më shumë ajrin e atmosferës. Dhe janë pikërisht këto shtete të cilët paraqesin vështirësitë më të mëdha në nënshkrimin e protokolleve ndërkombëtare. Ne do të themi që GDP-ja në këtë pikë shfaq edhe një mangësi tjetër në lidhje me mjedisin. Prodhimi industrial llogaritet në GDP, ndërkohë që ne nuk kemi një mekanizëm për të llogaritur efektet e dëmtimit të mjedisit nga emetimi i kapaciteteve industriale. Njëkohësisht, një moment tjetër është ai lidhur me punën, konceptin punë e papaguar në shtëpitë tona, në ekonomitë familjare, realizohet një volum i konsiderueshëm pune të papaguar. Shembulli më tipik që mund t'japim është ai i nënave tonë. Nënat, përveç detyrimeve të tjera, kryejnë edhe shumë aspekte të punës së papaguar në shtëpi. Nëse do ta konvertonim në vlera monetare, atëherë do të përftonim shifra prej mijëra eurosh apo dollarësh. Dhe kjo ndodh jo vetëm në shoqërinë tonë, por edhe në shoqëri të tjera, edhe në vende të tjera. Edhe kjo punë e papaguar, kur ne morëm një shembull tipik, nuk përfshihet në GDP. Një moment tjetër është ai që ka të bëjë me evazionin fiskal. Shpesh herë, jo vetëm këtu, po kudo, është një sfidë kjo për qeveritë, për organet tatimore fiskale. Bizneset deklarojnë shifra të dhëna të tjera nga ato që korrespondojnë realitetit. Këtë e bëjnë me qëllim për të fshehur një pjesë të prodhimit dhe për të fshehur një pjesë të ardhurave dhe për të paguar më pak në arkën e shtetit, për të paguar më pak në formën e detyrimeve tatimore fiskale. Do të thoshim që edhe këtu shfaqet një mangësi tjetër të konceptit të GDP. Momenti i fundit që kam rezervuar për trajtuar temën e sotme është ai i kohës së lirë. Në GDP nuk përfshihet vlera e kohës së lirë. Po pse është e rëndësishme koha e lirë? Jo vetëm që ka të bëjë me cilësinë e jetës, por kemi folur për faktorët e prodhimit, kemi trajtuar çështjet lidhura me ofertën për punë, kemi njohur me dy efekte të ofertës për punë, me efektin e zëvendësimit dhe me efektin e të ardhurës. Çfarë thot efekti i zëvendësimit? Nëse individit i duhen para, i duhet të rrisë të ardhurën e tij, atëherë ai do të marrë nga orët e tij të kohës së lirë dhe do t'i zëvendësojë ato me orë pune, për të fituar sa më shumë. Por nëse individi pasurohet, akumulon sasi të mjaftueshme parash apo kapitali, atëherë ai fillon të zëvendësojë orët e punës me orë të kohës së lirë. Pra, e thënë ndryshe, ai kërkon të gëzojë frutet e punës së tij, ai kërkon që të kalojë më shumë kohë të lirë, të kalojë më shumë kohë me familjen e tij, të udhtojë më shumë. Edhe ky është një moment tjetër të cilin shkenca ekonomike deri tani nuk ka gjetur një mënyrë për ta përfshirë në GDP dhe është njëkohësisht një mangësi e GDP-s. Pra, për ta përmbledhur, ne sot
trajtuam çështjet të shkencës makroekonomike në tërësi, lictuam, renditëm, u njohëm pra me disa tregues kryesor makroekonomik dhe e vum theksin ton te GDP-ja, te prodhimi i brendshëm bruto, si vlera e tregut e të gjitha marrëve dhe shërbimet përfundimtare të realizuara brenda vendit për një periudhë të dhënë kohë. Por në harshëm do të vazhdojmë me temën tjetër që është pikërisht metodat, mënyra e llogaritjes së GDP-s. Ju mirëpres në leksionin e ardhshëm. Faleminderit.